أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشروسي فلا تريمة تكن ذاتم الله فوشدوت فاشا بكيم الله جوفش بتدرقور النبي محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا النبي فاصلة تدرور بشوبة النبي بسنين لبي تجي فاتاشا نيك ان ذاتا سنروق النبي اي نبي تنجيكيم. Vlezëm të dashëm, do të ndalojmë me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala në një temë tjetër, ku do të flasim me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala për shenjat e përfundimit të mirë, shenjat e përfundimit të mirë. Robi, kur ndronë jetë, shkaqet janë të shumëta, sebebe janë të shumëta. Prej tyre ka që janë shenjat mira, prej tyre ka që nuk janë dhe fort shenjat mira. Dhe nuk do të thotë lehtësimi ose vështirësia, nuk do të thotë sa është përfundimi mirë e keqë. Në është të mundesin në njoni le takfak, por së do të thotë sa do të dëshmoj për te që është banor i gjendetit edhe kundër ta. Në është arrobi më ndroj jetë në siklet madhë, mirë po, kjo nuk do të thotë se kjo ka qenë dënim për Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i dashmion sallallahu alaihi wa sallam në një hadith të sakë, i cilë transmitohet nga sahabiu i nderuar Enes ibn Malik, thotë: إذا أراد الله بعبده خير خيرا استعمله. قال: وكيف يستعمله يا رسول الله؟ قال: يوفقه لعمل صالح قبل موته. قال الأشمعي صلى الله عليه وسلم لك حبيب تمام نجوف نسأل الله سبحانه وتعالى دم يرسي بروب ندي أبردار أتا أبردار e pyetën sahabët e dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se si e përdor robin e tij Allahu subhanahu wa taala. Thot: i dashmion, ja bi marr që të bëj një punë të mirë dhe pastaj ja merr shpirtin me te. Ja sjell marr që të bëj një punë të mirë dhe ja merr shpirtin në këtë punë. Pra është gjë e madhe që Allahu subhanahu wa taala të ta sjellë marr që ti të bësh një punë të mirë edhe të ta gjesh vdekjen në këtë punë të mirë. Duke lexuar hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ajetet e Kur'anit, kanë nxjerrë dietarët disa shenja që shpresojnë se nëse këto do të gjenden tek një besimtar, mendojnë për të mirë dhe themi se inshallah me lejen e Allahut subhanahu wa taala kjo është një përgëzim dhe një myshdhe për te. Për këtyre shenjave të vlezën të dashmën, është thënja e shahadetit në vdekje. Thënja e shahadetit në vdekje duke thonë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Në qofë se kemi në të afer në herë, se gjithë pasaj rrugë e ina, edhe është e mira që me qenë robi i të vjellët në këto momente mos me urdu, pa ki menjen ka që është duke vdek. Jo me thirë njërzit, jo kjo me lemur, për rria të afer, me mundësi, me omërëci,
edhe në qoftë se ka gojën, ta thot, zite, me fjallë tonë, thu la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, në këto momente. Se dhije vlajdashmë se në qoftë se e thot këtë fjallë të modën në këto momente dhe e qenë ndekja, kjo është një dëshmije modën. I dëshmijon së dëllohu aleyhi vësallem qëfar thot, me fjallë akhiru kelami la ilaha illallah dhe khalen gjennë, a i cini, e ka fjallë la ilaha illallah të fundit, para se me dhek, atëhere, do të hymë që ne. Pra kush e thot të fjallë, para se me dhek, e gjithë dhekje në të momente, atëhere, një përgëzimi madh nga i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Pra mos më hudu robi, po në të momente me e kujtu, thu la ilaha illallah. Se ka gojën, ta boj me kishtë, ngrej kishtë, një, dite, po jo me bezvis tjetërin aty, se robi në ato momente ka si klep më, me mundësi, me omërësi, me afru, i dashmion sallallahu alaihi wasallam kur ligjon, si në shërtori ti, hebre, që fut, ishte smun, rëm, i shkoj për vizit, ishte djallosh i ri. I shkoj i dashmion sallallahu alaihi wasallam për vizit, dhe i thot, o djallosh, thuj la ilaha illallah, a i si që ishte shtrit pa ka baba, se qa po i thot i javi, ja i thot baba vetë, bindju profetit sallallahu alaihi wasallam, qarë, bindju profetit sallallahu alaihi sallam, bindju Muhammedit alaihi sallatu e sallam, e thot dëshmit i del shpirti, edhe i ndrit ftyra profetit sallallahu alaihi sallam dhe këzohet shumë, edhe thot, falenderimi i takon Allahu që e shpëtoj, falenderimi i takon Allahu që e shpëtoj, pra është dëshmi e motë të tesën, pra dhe pas parasysh që tjetri nëzite në këto momente që të thotë fjallën La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sepse është një dëshmi e madhe. Gjithashtu vlezën të dashëm për shenjave të vdekjes së mirë është edhe djersitja e badit në ato momente që pak para se me da shpirti ose djerët se mas i dhe shpirti se i dashmion sallallahu aleyhi wasallam thot, mëvdu l'mu'mini bi aratin gjebin, dekja e besimtarit është me djersën e badet. Dekja e besimtarit është me djersën e badet. Transmeton Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu. Pra dhe kjo është përshenjave të mira. Gjithashtu vlezën të dashën, përshenjave të mira është nëse ndron një besimtari natën e gjuma ose ditën e gjuma. Natën ose ditën. Natën ose ditën e gjumat. Thoti dashmion sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yamutu yawm al-jum'ati aw laylat al-jum'ati illa waqahu Allah fitnat al-qabr. Nuk ka një besimtar i cili do të ndrojë ditën e gjumat ose natën e gjumat, vetëm se do ta ruaj Allahu subhanahu wa ta'ala nga fitnja, sprovja, sprova e varrit. Nuk ka i besimtar që dhe ditën ose natën e gjumatë, vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala do të ruaj atë nga sprova e varrit. Gjithashtu prej shenjave të mira është kur robi bie dëshmor në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, pra jetën e tij për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. I di për ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam pyet sahabët e tij, "Kë konsideroni ju dëshmor? Kë konsideroni ju dëshmor?" I thon sahabët, "A që jep jetën për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala?" I thon ti dashmion sallallahu alaihi wasallam, "Atëherë dëshmorët tek ju që e kanë pak." Atëherë dëshmorët që e kanë pak. Tani habite sahabët e pyesin, po kush janë dëshmorët e i dërgumi Allahut, sallallahu aleyhi sallam, thot i dashmion sallallahu aleyhi sallam, me në puti lefi se bilin lakin fa u shahid, a i cili vdes në rrët Allahut, është dëshmorë. Wa men mate fit ta'uni fa u shahid, dhe a i cili vdes
nga kolera është dëshmor. Wa man mata fi al-batn fa huwa shahid. Dhe ai i cili vdes për shkak të smundjeve të barkut, smundjeve të mrenjshme të barkut, thot është shahid. Wa al-ghariqu shahid. Dhe ai i cili mbytet mbus lum dhe është dëshmor. Pra kush prej besimtarëve gjen vdekja në një nga këto forma, është dëshmor, thot i dëshmor sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, edhe ai i cili vdes për shkak i bi shtëpia, do të thonë i bi shtëpia ose në zonë pallati ndërtesa shembet për shkak të shembjes, edhe këtë ka cilësuar dëshmion sallallahu alaihi wasallam dëshmon. Pra ka përmend dëshmion sallallahu alaihi wasallam disa smundje, disa vdekje të cilat janë të vështira, edhe i ka konsideru ato, thonë, në gradën e shehidit. I ka konsideru ato në gradën e shehidit. Pra, që u zgjeru i që rreti. Pra, të gjitha këto shenja, janë shenja të përfundimit të mirë. Gjitha shtu dhezëm dhe kjo është e veçan për gradë. Ato gradë të cila ndrojnë jetë në lindje, për shkak të lindjes, i ka konsideru i dashmion sallallahu alaihi wasallam edhe këto dëshmorë, sepse është vdekje, do të thonë me sikël të madhe. Dhe e fundit, vëllezër të dashur, një diçka e përgjithshme. Përmendëm në fillim të ligjëratës, përmendëm hadithin se në qovë sa Allah subhanahu wa ta'ala i të mirën një robi, e përdojnë. Pra, si është kjo e përdojnë? Ja bimarë që të bojnë një mund të hajrit dhe ja mërë shpirtin në te. Pra, e përgjithë në vlajtë të lezë është se nëse robi e gjenë vekja duke bërë një vej për të mirë, kjo është shenjë e mirë. Në është ta vdesë robin në mazë, në mazë është punë e mirë. E gjenë vekja mësejqëte, e gjenë vekja në mazë. Kjo është shenjë e mirë. Duke le cumpurëm, duke dhonë sadaka. Pra, duke bo një punë të hajrit, duke bo një punë të mirë, dhijeni se kjo është një nga shenjat e mira. Kjo është një nga shenjat e mira, dhe pavarësisht se ne nuk e presi, dhe më thonë, që kjo, ky person do të shkojë në xhenem, por se, duke pak të shenjat mira, shpresoj një mirësi të Allahut për te. Se nuk ka mundësi që një robë i keqë, një rob i keq, i cili e kundërshton Allahun subhanahu wa taala, t'ia bëj marr Zotit që vdesin në një punë të hajrit, duke falë namaz, a duke lexuar Kur'an, vetëm sa ka dashur Allahu subhanahu wa taala, një të mirë për të që e ka dhënë këtë shenjë. Si ta arrijmë neve vdekjen e mirë? Si ta arrijmë neve edhe ta bëjmë veten tonë që të vdesim në një vdekje të mirë, dhe i sëndashëm duke punu. Ashtu si ta mësosh veten, ashtu do të gjesh dhe vdekje. Pra robi duhet sa më shumë që të mundohet në bëve pra të mira, në punu pun të mira, në u largu nga harami. Se sa më shumë pun të mira të bësh, inshallah me lejën Allahu subhanahu wa ta'ala, më afër vdekjes mirë do jesh. Dhe sa më shumë të jesh, pranë punëve të haramit, pranë kundështimit të Allahu subhanahu wa ta'ala, Zotë në rrujë, po mund të gjesh vdekje në një moment, nëse di, është një qasë takë faktë, haro puna, po varet se ku je, a je në punë të hajrit, a je në punë të keqit, sa e sa rast të kemi gjumë, që dikush i ka vdekje bim, e dikush tjetër e kanë pranë kazino, të kundështu Allahu subhanahu wa ta'ala, a në është duke bërë në gjunaf tjetër për të madhë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala të narujnë. Pra, punon mirë vlajdashme. Me nëzit vetën me bo veprat mira. Me umësu, me unjoft me veprat mira. Pse? Që i nëshallat na që i neve vdekja duke boj veprat mira. Gjithashtu lezër, nëse neve dukë për fundimin e mirë, atëherë në bo sa më shumë doa lutja Allah subhanahu wa ta'ala.
sa më shumë dua në botë. Ka qenë njëni nga hadithat, vërën e kapitit 96, mos nga bofsha, edhe në një hybe, të inqizume, kam një vetë duke bolë, dua Allahu subhanahu wa ta'ala, shkatë dhe hybës, që, o Zotë, ma mërë shpirtin duke të bërë seçte, në seçte, o Zotë, ma mërë shpirtin duke qenë në seçte, edhe me të vërtet, e ka qenë vdekja, ditën e gjuma, në seçte. Ditën e gjuma, edhe në seçte. Pra, rohëmi të bëjë sa më shumë dua Allahu subhanahu wa ta'ala, që o Zotë, ma mërë shpirtin me ditë e iman, edhe me një punë të hajti, me dinë me iman, edhe në një punë të kheri, se vëllezër nuk e dim nëse si e kemi funim. I dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, qëfar thotë? Për shenjat të kiametit dhe për prishjen e njerëzve, për fitnet dhe sprovat e shumëta që përbadet besimtari, thotë, dhinë robin besimtar dhe ngryset mos besimtar, ose ngryset besimtare dhe dhinë mos besimtar, e shetë fejnë e ti për i plaqë të vogën të dynjasë. Për hiqë gjë e humë robi vetën e ti, për hiqë gjë. Pra, sa më shumë lutje, Allahu subhanahu wa ta'ala, që në mundësoj neve Allahu vdekin një mund mirë. Edhe gjithashtu duke dhonë sa më shumë duke sakrifiku vetën, duke punu sa më shumë në veprat e mira, që inshallah Allahu subhanahu wa ta'ala, në arrisi neve, në bëjqë të mundur neve një vdekje të mirë. Për shkaj që të vlezën, thamë që robit i përbahet, thesë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe rrugës e drejtë, ta pastroj besimin e ti, ti largohet haramin, dhe sa më shumë, ti bindet Allahu subhanahu wa ta'ala, në vepra. Gjithashtu vlezën dashur me pas mendimin e mirë tek Allahu subhanahu wa ta'ala, duke menduar që inshallah këto punë që robi po i bën, këto punë mira që i bën, duke menduar se inshallah Allahu do t'ja pranojë ato. Duke menduar mirë për Allahun se inshallah Zoti fuqia e madhe, fuqia e Allahut është e madhe, mëshira e tij është shumë e madhe. Dhe shpresoj sa më shumë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu vlezën duhet me qenë robi i devotshëm. Devotshmëria. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا Dhezën të dashën, dhe voqëmëria është një gjë e madhe, fryka ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala është gjë e madhe, lehtëson me te Allahu subhanahu wa ta'ala gjdo punë, gjdo gjë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ أَيْتِيلِ Ka fryka Allahu subhanahu wa ta'ala është prit të dhe voqëmëve, يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا يَلَتْصَمْ أَتِيَ اللَّهُ مُنَرْ يَلَتْصَمْ أَتِيَ اللَّهُ مُنَرْ Edhe prej punëve që e preokupojnë shumë robin, prej bregreve që e preokupojnë shumë robin, ashtë edhe fundi i ti, se si dhe ta ke fundi i ti. Pra a i tili mundohet që ka qenë prej të devoqëmve, Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'ja lehtësoj ati qështjen e ti, do t'ja përzidhje, do t'ja sjellë i marë ati në qështjen e ti. Gjithashtu dhe zëndashën, duhet që dita ditës robin me pëndu të kalohu subhanahu wa ta'ala. Lezën, në ushtat e i gjyna, që robin mund t'a lejme një, dhe nuk kujtohet me i botove Allahu subhanahu wa ta'ala, mund t'a pengoj atë nga fundi i mirë, sa më shumë tobe. Sa më shumë me ndimë, vë tubu i lëllohin gjemiën, e ju me në minunë, dhe allëgën të flihun, dhe të ndohu një të kallohu të gjithë jo o besetarë, në mënyrë që ju në mënduroni, të dynjatën, dynjatën tjetër. Edhe topja, bendimi të kallohu, subhanu vë t'ala, mund t'ja lehëtsoj rëdhëmit, që të kemi përfundim të mirë. Pra, sa më shumë për një të nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Lezë dhe thamë, në është ta një gjynat që ti mund të keshlon mazdore, nuk i ke kërku fali Allahu subhanahu wa ta'ala ati, për atë të të bëngoj ty që ta mëllë shjetën
dhe të mirë. Shpesh herë në është di pushin një gjopë. Qofë ka qenë një herë në njoni kasap, ka punu kasap, që atë thonë kërë i dhe vdeja, futi një dhikë poshtë jestiku. Ose qofë se ka punu në trektar, ka të shumë, thonë futi një kanarin poshtë jestiku. Këtë njofi njerëzit, mi dizvetë. Pse që më në, ka se noshta ka hongë në peshë. Noshta e ka lëndu kafshën kur ka therë. Shumë të ndoj populli. Pra noshta rogë më këtë botë. Në i vepër që i jepa ti si kletë, në është i mëllë në dyrë. Pra në lërgë të plezën. Sa më shumë tope, sa më shumë kërkim falje të këllohë subhanahu ta'ala, sa më shumë pëndim të këllohë subhanahu ta'ala. Dhe plezën e rikujtën dhe njëherë sa më shumë lutje Allahu subhanahu ta'ala që në arrujnë edhe besimin, në asjellin edhe në marrë vdekjen dhe të apoj vdekjen tonë një rahati nga sikletet e dynjas edhe një ngritje gratë ashtë të Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve të gjitha gjunahet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që neve mos na gjej vdekja vetëm se musliman. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që bashkarisht të shtu si kurse jemi të na bashkoj neve në gjendetet e larta. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që mos na gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na bashkoj neve me profetin sallallahu alaihi wa sallam dhe të na fusi neve në flamurin e ti ditën e kiametit. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të ja lehtësoj të gjithë muslimanve çdo siklet dhe çdo keqje që ata kanë. Sallallahu alaihi wa sallam mubarak ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa